Në tre javë, pogradecarët kanë tre fitore dhe me 9 pikja në kryej të renditjes, 2 më shumë se luftëtari dhe Butrinti. Në tre javët e para, liçenorët kanë fituar 2 herë në shtëpi, në javën e parë me Kulcyrën dhe në javën e tretë me Malishin, ndërkohë që kanë fituar në javën e dytë në transfert me Shkumbinin, skuadër e cila kërkon kalimin në kategorinë e parë. Tre ndeshjet e këtij fillim sezoni kanë treguar se Pogradeci është një skuadër e ndërtuar me kujdes nga trajneri Samuel Nikaj. E thëndryshe është një skuadër musulmuese, ashtu siç është një ekip i ekuilibruar në të dy fazat e lojës. Pas tre ndeshjeve të fituara, skuadra pogradecare në javën e katërt luan jashtë shtëpie me Orikumin, ekip që një sezon më parë luante një kategori më lartë. Edhe për trajnerin Samuel Nikaj, takimi radhës është i vështirë, por liçenorët janë ndërtuar për të shkuar një kategori më sipër. Ndaj dhe për këtë, Nikaj më shumë se kushdo tjetër, e di mirë se në këtë kategori të parë shkohet vetëm duke fituar me ekipet pretendent, përfshi edhe Orikumin.